Përshëndetje miq, mirë se vini në një tjetër takim me Asclepius sërish këtu në Spitalin Hygeia, spitali më i madh privat në vend. Sot do të flasim për departamentin e urgjencës, një departament me një fluks të jashtëzakonshëm pacientësh. Dhe për të orientuar në këto ambiente gjigande, mua më mirëpret Përshëndetje Bledi, si jeni? Mirë se na erdhët. Mirë se u gjeta. Siç po shpjegoja dhe teleshikuesve, ne kemi menduar që në këtë takim të flasim për departamentin e urgjencës, që është dhe një nga departamentet kryesorë, të themi. Patjetër, sepse është departamenti që mirëpret rastet urgjente, të cilat duhet jepet një zgjidhje dhe bashkëpunohet me departamentet e tjera. Në këto momente do të shkojmë të takojmë doktor Dritan Dushaj, koordinatorin e departamentit të urgjencës. Kemi një nga ambientet e urgjencës në dispozicion për të bërë intervistën. Sepse për fat keni disa ambiente ne nuk do të vonohen. Po, patjetër. Do të mbarojmë punë shumë shpejt. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Si kaluat? Mirë se erdha. Faleminderit për mundësinë për të kuptuar më shumë rreth departamentit, në fakt më të rëndësishëm të Spitalit Hygeia, që është departamenti i urgjencës. Faleminderit dhe vlerësoj prezencën tuaj. Faleminderit shumë zoti Dushaj për mundësinë që po na jepni për të kuptuar më shumë rreth departamentit të urgjencës në Spitalin Hygeia, në fakt një departament me fluks shumë të madh pacientësh dhe telefonatash. Mirë se erdhët. Urgjenca është urgjencë. Ka momente që ka fluks shumë ndjeshur. Në përgjithësi kemi fluks, ka ditë që me zonë marrin frymë, shkojnë deri në 5000 raste në vit që paraqiten në urgjencën e Hygeias, kështu që një numër shumë i madh rastesh dhe besoj nga më të ndryshmet, apo jo, dhe ai problemi kryesor në shëndetësi, sidomos në rastet urgjente ku sekondi ndan jetën nga vdekja, është edhe diagnostikimi. Absolutisht po. Është vërtet kjo që thoni. Urgjenca e Spitalit Hygeia është urgjencë polivalente. Çka nuk kupton që presim gjitha llojet e urgjencave. Duke filluar nga urgjencat kardiake, urgjencat kirurgjikale, urgjencat neurologjike, urgjencat e mjekësisë interne, urgjencat pediatrike, urgjencat ginekologjike. Është një urgjencë që funksionon 24 orë 7 ditë të javës dhe ka një linjë dedikuar 04 23 23 000 që njerëzit mund të telefonojnë edhe gjithmonë është një operator që përgjigjet që është i gatshëm ta lidh me një personel mjekësor, mjek, i cili bën vlerësimin e rastit. Minuta ka vlerë në urgjencë. Ne përpiqemi të jemi sa më eficient në pjesën e organizimit edhe në pjesën e përgjigjes të shpejtë kundrejt kërkesës për ndihmë. Bëhet triazhimi përmes telefonit nga mjeku, ndërkohë që ambulanca përgatitet. Në bazë të triazhimit dhe në bazë të diagnozës që vendoset në telefon, bëhet edhe pajisja e ambulancës. Diferenca jonë është që pajisjet tona janë gjitha të fjalës fundit të teknologjisë, janë gjitha portable dhe shkojnë pranë pacientit kudo që të ndodhet ai. Shkon defibrillatori, shkon respiratori, shkon marrim sigurisht aparat të tensionit, mund të kemi shëringa elektrike, sepse ambulancat tona janë që kompozohen deri në nivel reanimacioni. Ambulancat mbulojnë gjithë territorin e Shqipërisë, mbulojnë territorin e Kosovës, trojet mbar shqiptare, kemi lëvizur në drejtim të Greqisë, Malizi, Maqedonisë, kështu që. Pra thirrjet vijnë nga gjitha treva. Thirrjet për ndihmë vijnë nga gjitha treva shqiptare, edhe ne jemi kudo gjetur. Cilat janë rastet urgjente kryesore, pra problematikat kryesore shëndetësore që kanë shqiptarët jo vetëm në vendin tonë, por në të gjitha trevat shqipfolse? Një pjesë e madhe e urgjencave që paraqiten janë urgjencat kardiologjike. Urgjencat kardiologjike, çka nuk kupton infarkt në miokardit ose infarkt në zemër, në gjuhën popullore. Sigurisht ka dhe urgjenca tjera, janë urgjencat kirurgjikale, urgjencat ortopedike, traumat, rastet e traumës, janë urgjencat neurologjike, që janë AVC-t, aksidentet vaskulocerebrale, hemorragjike ose ishemike. Ka pastaj situata që realisht nuk janë urgjenca, por që njerëzit vinë dhe kërkojnë ndihmë, siç janë gastroenteritet, helmimet, tjera që sepse urgjenca ka emergjencë dhe urgjencë, që kërkon një përgjigje të shpejtë, ka raste që presin edhe prandaj është ajo kodet tona që kemi triazhit, cilat çka është urgjencë më e hershme, që nuk kupton që duhet një ndihmë më e hershme, siç janë rastet e arrestit kardiorespirator, rastet e hemorragjive, edhe ato kërkohet një ndërhyrje sa më shpejtë më e hershme, ka raste që presin që futen në urgjencë, por që fillojnë marrë ndihmën e parë, por që janë sipas prioriteteve. Urgjenca e Spitalit Hygeia, si komplet struktura e spitalit, është e mirë organizuar dhe konceptuar në mënyrën bashkëkohore. Ka hyrje dedikuar, ka kursi të veçantë që është për urgjencat, ka akses të dedikuar, akses veçantë, qoftë laboratorit, që janë edhe laboratori përgjigjet
për gjitha llojet e ekzaminimit 24 orë. Në 7 ditë të javës ka akses dedikuar kursit veçantë për imazherin, që sigurisht është në përgjigjet edhe kjo 24 orë në 7 ditë të javës. Është mirë kompletuar me gjitha llojet e specialiteteve. Gjatë shërbimit 24 orësh ekipi përbëhet nga mjek patolog, nga mjek kirurg, nga mjek kardiolog, nga mjek anestezist reanimator, obstetrik ginekolog, pediatër. Gjitha këto specialitete kombinohen bashkë që të përgjigjemi gamës gjerë të rasteve që paraqiten në urgjencë. Si koordinohen në rastet e veçanta shëndetësore që kanë nevojë për trajtim më të specializuar edhe nga departamentet e tjera shëndetësore këtu në Spitalin Hygeia? Është i vështirë ky koordinim i një departamenti me kaq fluksa që është urgjenca, por po aq edhe me departamentet e tjera? Sigurisht, por duke qenë një organizëm mirë organizuar me protokolle të qarta, me protokolle të mirë caktuara, kjo lehtëson jashtëzakonisht punën e pozicionit të koordinatorit. Me kolegët është një bashkëpunim shumë i frikshëm dhe shumë efikas. Përpiqemi që të jemi sa më eficient në kohën e diagnozës dhe në kohën e transferimit të pacientit aty ku duhet. Ka një problem në rastet e urgjencave shëndetësore. Përgjithsisht, familjarët i zë paniku, por çfarë duhet të bëjnë në fakt njerëzit që kanë në ambientet e shtëpisë të tyre një person që ka probleme shëndetësore? Duhet të ndërhyjnë apo të presin momentin kur të vi trupa shëndetësore? Shumë e rëndësishme pjesa transmetimit të informacionit. Sigurisht kur shemi familjar që ke një situatë vështirë, nuk mund të ruash qetësinë. Në komunikimin që kemi telefonik kryesisht, kur të bëhet thirrja ndihmës, përpiqemi që të jemi sa më të qartë në marrjen e detajeve dhe në qartësimin e situatës që na pret atje. Lëvizja në rastet e urgjencës varet nga lloji i problemit që ka. Në rastet e problemeve kardiake, është mirë që të ofrohet ndihma e parë. Në rastet e problemeve që kanë diabetikët, që njihen si diabetik, mund ndërhyjmë. Në rastet e traumave, jo, sepse mund të bëjmë më shumë dëm se sa mirë. Kështu që është në varësi të situatës dhe të urgjencës që përballemi. Gjëja e parë që mund të bëjë gjithë secili që ndodhet përballë një situatë urgjencë është të njoftojë autoritetet shëndetësore, të lidhet me një institucion spitalor. Pres ndihmën e parë. Nuk duhet të ofrohet që të jap ndihmën e parë një personi pa kualifikuar dhe pa certifikuar, paktën në dhënien e ndihmës parë. Sigurisht, ne kemi protokollin tonë që kur nisim ambulancën, përpiqemi që përmes telefonit duke qartësuar situatën, i themi dhe japim këshillat tona në varësi të situatës që gjendemi, që të jap ndihmën e parë nëse ka medikamente, nëse ka diçka ilaç, nëse njihet për një sëmundje kronike, ato medikamente që mund të ketë në shtëpi pacienti t'i jepen, ndërkohë që ne shkojmë aty. Si ndodh me këto rastet e sëmundjeve kronike? Pra, ju si e mësoni këtë gjë, duke komunikuar me familjarët? Absolutisht, komunikimi është çelësi. Komunikimi është çelësi sepse përmes telefonit pyetet sa vjeç është pacienti, çfarë problemesh ka, vuan nga një sëmundje, merr ilaç për diçka, edhe dikush që është i afërt me pacientin normalisht thotë vuan nga tensioni, vuan nga diabeti, ka probleme të tjera që merr ilaç për këtë gjë. Marrim informacione dur që të themi bëj këto që bëj atë. Do një ndërhyrje që mund të jetë shpëtuese. Në rastet urgjente, sekundi ndan jetën nga vdekja. Cila është sfida më e madhe që ju keni në përditshmërinë e punës suaj? Dhe a janë njerëzit për shembull në rastet e trafikut të ndërgjegjësuar që në momentin që shohin një sirenë ambulance të krijojnë mundësi dhe të lirojnë korsit për lëvizje më të shpejtë? Nuk do thoja. Sepse në 5 vjet që unë po bëj eksperiencë në Urgjencën Spitalit Hygeia, shoh një rritje të ndërgjegjësimit vitet e fundit, por prap ka vend për përmirësim. Normalisht një familjar e kupton situatën në cilën ndodhem ne kur është me familjarin e vet në ambulancë edhe shef është e pamundur të çajë trafiku. Shef jetën e familjarit që rrezikohet edhe që normalisht personeli mjekësor bën maksimumin duke i ofruar gjithë ndihmën dhe gjithë asistencën me pajisjet e fundit, me medikamente, me ekspertizë, me kualifikim, por je ngelur në trafik. Kështu që kërkoj mirëkuptimin e qytetarëve. Edhe uroj që ta gjeni gjithnjë më shpesh. Ora që ka një përmirësim, ka një sensibilizim, por ka vend për përmirësim. 24 orë, 7 ditë të javës hapur kjo urgjencë, me telefonata që vijnë nga gjithë Shqipëria. Del koha në ndonjë moment që ju të shplodheni sadopak? Urgjenca nuk ka hapësirë për shlodhje.
por në vetë shërbim ne kemi të organizuar në mënyrë të tillë që ndahet ngarkesa, shpërndahet ngarkesa. Paradite, Urgjenca ka 3 mjekë që janë nga ora 8 deri në orën 4. Që mbulojnë pjesën e shërbimit të urgjencës, përveç ekipit që kemi specialistët që janë spital që funksionon spitali si normalisht, 3 mjekë janë dedikuar vetëm për urgjencën, për dhomën e urgjencës edhe për shërbimet e transportit me ambulancë. Ndërkohë, pas orës 4 kemi pjesën tjetër të ekipit që organizojmë dhe ndahet shërbimi që të ulet ngarkesa dhe shërbimi i mjekut të jetë sa më efektiv, sa më cilësor. Urgjencën e Spitalit Hygeia ka specialist reanimator, ka mjek specializuar për mjekësi urgjence, ka mjek specializuar për mjekësi interne. Janë gjithë kualifikuar në dhënien edhe certifikuar në ofrimin e një standardi të kujdesit shëndetësor të fjalës fundit. Më fal. Alo? Po? Duhet të organizoj një ambulancë. Ku është adresa, të lutem? Ndërkohë që zoti Dushaj së bashku me stafin e urgjencës në Spitalin Hygeia kanë shkuar për një rast emergjent, ne kemi ardhur këtu në departamentin e kardiologjisë për të kuptuar më shumë se çfarë duhet të bëni në momentin që një prej pjesëtarëve të familjes suaj ka probleme kardiake. Unë jam këtu me zonjën Jorida Diamanti, mjeke kardiologe pranë Spitalit Hygeia. Përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë duhet të kemi parasysh familjarët në momentin që një pjesëtar i familjes së tyre ka probleme kardiake? A duhet që të ndërhyjnë apo të presin momentin teksa ekipi mjekësor vjen në ambientet e shtëpisë? Kjo varet nga rasti. Në rast se personi është mashkull mbi 45 vjeç apo femër në menopauzë, që ka një histori për smundje hipertensioni, diabeti, smundje renale kronike, apo probleme të tjera të mëparshme që kanë qenë të lidhura me sëmundjet e zemrës, kanë një dhimbje gjoksi të mprehtë, shtypse, që përhapet në nofull apo në krahun e majt dhe shoqërohet me mpirje të tij, dhe që zgjat më shumë se sa 10 apo 15 minuta, që shoqërohet me djerës të ftohta apo ndjenjë të fikti, tensione të larta apo me aritmi që nuk kanë qenë të mëparshme, sigurisht që personi në rastin më të parë duhet të lajmërojë ambulancën dhe t'i drejtohet menjëherë qendrës shëndetësore urgjencës më të afërt. Në rast se kjo dhimbje është më pak se sa kaq sa tham, më e lehtë, nuk ka gjithë këto shenjat e mëparshme, sigurisht që kjo jep kohë që mos konsiderohet urgjencë madhore, por që është një këmban alarmi që ky person duhet patjetër të këshillohet dhe të konsultohet me një mjek kardiolog për t'ju nënshtruar testeve dhe ekzaminimeve të mëtejshme. A ka raste ku problematika të tjera shëndetësore, simptomat të tjera shëndetësore ngatrohen me ato kardiake? Patjetër, në rastet kur dhimbja e kraharorit që pason një infarkt akut miokardit të murit inferior, shpesh ngatërohet me problemet gastrointestinale, sepse shoqërohet me djerës të ftohta, dhimbje në kraharor, nauze të përzjera, dhe njerëzit e neglizhojnë sepse thonë që kjo është prej stomakut, sidomos në ata që kanë pasur dhe histori të mëparshme ulcere gastrike, dhe thonë që është po e stomakut dhe nuk e marrin në konsideraci dhimbje. Në të tilla raste shpesh ngatërohen në dhimbjet e kraharorit. Cili është numri i urgjencave kardiake që paraqiten në Spitalin Hygeia? Në spitalin tonë numri i urgjencave është i lartë. Njerëzit janë ndërgjegjësuar më shumë kohët e fundit dhe për çdo lloj shqetësimi i drejtohen urgjencës, dhe kjo të jep mundësi që ti të diagnostikosh shumë më herët
infarktet, sindromat koronare apo anginat e paqëndrueshme. Cilat janë hapat e ndërhyrjes së ndihmës së parë dhe sa ndihmon teknologjia në suksesin e punës suaj? I pari që i vjen në ndihmë pacientit është mjeku i urgjencës, është ai që bën triazhimin e pacientit, që masin shenjat jetësore dhe që shikon që ky rast ka nevojë për konsultën urgjente të mjekut kardiolog apo të një mjeku tjetër. Në momentin më të parë që thirret kardiologu, e para gjë që bëhet është EKG-ja ose shiriti i zemrës që thon njerëzit, në rast cilit neve diagnostikojmë nëse ka probleme akute kardiake apo jo. Ekzaminim tjetër që vjen në ndihmë është ekografia e zemrës, i cili është një ekzaminim shumë i rëndësishëm, i cili shikon nëse zemra kurret në të gjithë segmentet e saj një lloj, nëse ka probleme me funksionin, nëse ka probleme me valvulat apo jo. Ekzaminimet të tjera janë enzimat kardiake që neve marrin, rritja e cilave tregon për një sindrom koronar akut ose për një vuajtje të muskulit të zemrës, e cila meriton vëmendje të menjëhershme dhe që e çon pacientin drejt koronarografisë, apo ekzaminime të tjera që presin, siç janë prova ushtrimore, scintigrafia e miokardit, skaneri, angioskaneri kardiak, rezonanca, ka shumë ekzaminime që vinë në ndihmë. Cilat janë shkaqet kryesore që ndikojnë që njerëzit kenë probleme kardiake? Është stili i jetesës, faktori gjenetik, mosha? Faktori gjenetik diskutohet që luan një rol të rëndësishëm. Jeta sedentare gjithashtu, njerëzit që nuk bëjnë aktivitet fizik, që janë obez, vuajnë më tepër nga problemet kardiake se sa të tjerët, fumatorët më shumë se sa të tjerët, hipertensioni, i cili shpesh është sëmundje e moshës, është edhe ky një faktor shtesë rreziku, diabetikët, sepse diabeti dëmton enët e gjakut kudo në trup, më tepër ato të zemrës, të veshkës, të syve, në mikroqarkullimin, domethënë. Këto janë pak a shumë faktorë dhe faktori mosh, që është shumë i rëndësishëm. Burrat mbi 45 vjeç, gratë në menopauzë janë më të rrezikuar se sa gjithë popullata tjetër për të bërë probleme kardiake. Si është raporti i suksesit në punën tuaj të përditshme? Kohët e fundit mbijetesa për sindromin koronar akut është ku më mirë se sa më përpara, sepse sot gjërat zgjidhen. Një person me infarkt akut miokardi me sindrom koronar akut bën koronarografin, bën zhbllokimin e enës, arterisë së zhbllokuar, vendos unaza metalike dhe për 2 ditë është në gjendje të shkojë në shtëpi dhe të rinisi jetën e mëparshme. Kështu që mbijetesa tani për problemet kardiake është shumë më e madhe. Faleminderit shumë, doktoresh Diamanti. Faleminderit. Përshëndetje ndjes edhe një herë, po unë nuk mund të largohesha pa kuptuar se si shkoi rasti që në mos gaboj ishte pak i komplikuar rast kardiologjik. Ishte rast kardiologjik, por fatmirësisht pacienti është mirë. Okej, Ky është ai më i mirë. Faleminderit shumë për intervistën që na dhat edhe për gjithçka bëni për njerëzit që kanë. Bledi, faleminderit edhe ju për mundësinë që na jepni që të tregojmë se çfarë jemi të aftë bëjmë. Sukses. Vetëm mira.